Adriana Pasmaçiu, infermierja që tentoi vetëvrasjen para dy ditësh, ka dalë nga koma. Konfirmimi u bë nga shefi urgjencës së kirurgjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nënë Tereza, Myzafer Kaçaj. 38-vjeçaria Pasmaçiu tentoi vetëvrasjen pas njoftimit për transferim nga vendi i saj punës. Në sqarimin para mediave, shefi urgjencës së kirurgjisë Kaçaj deklaroi se transferimi u bë në kuadër të përmirësimit të shërbimit, si dhe transferimi ishte brenda të njëjtës qendre spitalore, por nuk mund të jetë shkaku i tentativës për vetëvrasje. Kërkojmë që të shërbejmë pacientin në mënyrë sa më cilësore. Pikërisht edhe kjo lëvizje që po bëhet dhe këto ndryshime që po bëhen, nuk janë largime nga puna dhe të kuptohen dhe të mirë kuptohen njerëzit, personeli, mediat dhe çdo njeri tjetër që kamuflon mbi këtë ngjarje, që kërkon që të bëj diçka tjetër mbi këtë situatë. Doktor Myzafer Kaçaj deklaroi gjithashtu se qarkullimi i punonjësve në qendrën spitalore nuk ka për qëllim largimin e punonjësve nga vendi i punës, madje i siguroi se askush nuk do të largohet nga puna. Kohët e fundit nga drejtoria e qendrës spitalore universitare, por dhe nga stafi i përgjithshëm i shefave, ka vazhduar që të ketë një qarkullim të personelit nga një vend në vendin tjetër, pa cënuar asnjë personel të veçantë dhe pa pasur asnjë tendencë në vazhdimsi. Për sa i përket medikamenteve të përdorura nga ana e infermierjes së urgjencës së kirurgjisë, ende nuk dihet. Dhe madje pritet që pasi të dalin nga reanimacioni, t'i nënshtrohet një kontrolli edhe më të detajuar. Kjo është një personel që ka punuar në sallën e urgjencës kirurgjikale ku unë drejtoj, dhe ka qenë një personel i mirë, i edukuar, punonte me rregulla, me norma dhe zbatonte ato që kërkonte drejtoria dhe rregulloria e qendrës spitalore. Në një moment të caktuar që është bërë një lëvizje paralele, për këtë të garantoj që është një lëvizje paralele, kjo ka bërë një tentativë suicidi në mënyrë të papritur. Nuk dim nëse kjo ka pasur në një simptom tjetër të mëparshëm, të do ta zbuloj koha. I ka përdorur në kushe shtëpie dhe nuk dim llojin e substancës. Kolegët e infermierës tregojnë se Adriana Pasmaçiu ka pasur një jetë të vështirë dhe se nuk e ka pritur mirë urdhrin e transferimit.